Nuk e di se si taftoj familjen time në islam. A mund të më japësh disa këshilla? Përpara se të taftosh familjen tatë në islam, ti duhet kuptosh mirë njëherë islamin për vete. Ta kuptosh njëherë islamin mirë vetë. Sepse rregulla thot: "Faqidu shay'in la yuti." Ai që nuk e ka diçka nuk mund t'i japë të tjerëve. Nëse do të kishte një profesor i cili do të më mësonte nxënësve anglisht, po kjo nuk flet vetë anglisht. Nuk e din anglishtën. A mund të jetë i suksesshëm në mësimdhënie? Nuk mund të jetë i suksesshëm. Pse? Ai që nuk e zotëron diçka nuk mund t'i japë të tjerëve. Islami, nëse ke kuptuar mirë vetë, nëse nuk e ke pirë mirë vetë, atëherë nuk mund të japësh të tjerë, nuk mund të bësh davet. Pra, të lind ty si detyrë një ta kuptosh vetë fenë dhe thelbin e fesë, parimet e fesë, qëllimet e fesë, ku fton feja dhe ku rreth feja. Momentin që ti e kupton këtë gjë dhe fillon e zbaton një jetë, atëherë mundohu që islami yt praktik të jetë ftuesi më i miri i prindërve dhe i familjes në fe. Pra përpara se të flasësh me fjalë bukura dhe me fjalë të mëdha apo me gjëra të çuditshme për ata, le të jetë sjellja jote, edukata jote, dashuria jote, respekti yt, mëshira jote dhe mëshuria jote, sakrifica jote, ajo që i fton familjarët e tu në islam. Pastaj, për çdo familje ka trajtim, për çdo individ ka trajtim, për çdo rast ka trajtim, për çdo kohë ka trajtim, për çdo vend ka trajtim. Zoti thot bil hikme, me urtësi. Çdo thot urtësi, atë që din, të ja japësh atij tjetrit ashtu siç duhet, dhe atëherë kur duhet, dhe në formën që duhet, dhe me aq sa ai kap dhe thith dhe percepton. A ku i dijon gjitha këto? S'ka problem, mësohesh. Ka bën herën e parë, ka bën herën e dytë, fiton përvojë për herën e tretë. Pyet dhe interesohu. E dyta, duhet që ne mos të ndalemi në detaje, po të derdhim mundin ton tek gjërat e rëndësishme. Që të thotë, nëse prindrit ose njerëz të shtëpisë të hapin muhabetin e poligamisë apo të kësaj, apo mos u ndalin këto tema. Gjëja më e rëndësishme për cilën duhet flasësh është Zoti, dashuria për Allahun. Pse duhet të adhurojmë Zotin? Ku jemi? Ku po shkojmë? Çfarë po bëjmë? Cili është qëllimi? Ora pse jetojmë? Pse na ka sjellë Zoti në këtë botë? Kush është Allahu? Po pse duhet ta falenderojmë Allahun? Pse duhet të jemi mirënjohës ndaj Allahut? Po pse duhet të ketë një ditë kur njerëzit do ta dalin përpara Zotit? Etj, etj. Nëse i mbyll këto dilema me sukses, atëherë futesh tek mirënjohja ndaj Zotit duke falur namazin, mirënjohja ndaj Zotit, etj, etj. Unë mendoj se një faktor shumë i rëndësishëm është në ndikimin tonë, në familjet tona për të pranuar Islamin është ndryshimi ynë për mirë me Islam. Nëse ato shohin se ne mas jemi bo musliman, jemi bo më të mirë, kemi bo punën më të madhe që ata të udhëzohen në Islam. E nëse ne mas jemi bo musliman, po dukemi si të habitshëm dhe çuditshëm, dhe sjelljet tona kanë marrë për keq, atëherë ti je i sigurt se nuk mund të kesh sukses.